Pas takimit të Heidit me Beatrice Luzi, reagon Massimiliano Vores. Mediat italiane kanë shkruar gjëra gjatë sot për takimin e veçantë të aktores italiane Beatrice Luzi me konkurrenten e Big Brother VIP Albania Heidi Baci. Takimi ishte i veçantë por emocional, teksa Beatrice Luzi nuk nguroi të mbështesë dhe të jap kurajo Heidit. Por aktoria italiane deklaroi se në disa raste ashtu si dhe Heidit ju desh të duroni sulmet e Massimiliano Vores, që shpesher ushtronte presion don se pa dashje ndaj tyre. Më pas Luzi e mbylli me këtë takim me Heidin duke thënë se ishte e bindur për faktin se nëse Heidi kishte vendosur për të qëndruar, ajo do të ishte e arritur të lehtësonte tensionin e Varesës. Varese pati një afërmitet me Heidin brenda në Big Brother në Itali, e cila u cilësua si romans, gjë që bëri bujë të madhe për shkak të ndërhyrjes së babait të Heidit, i cili kërkoi asaj të ndërprisë lidhjen dhe të largohet nga shtëpia. Megjithatë, Massimiliano duket se ka gjetur mënyrën e tij për të reaguar, teksa gjatë momentit të takimit të Big Brother, ai ka bërë një postim në rrjetet sociale. Të gjithë shohin në botë atë që mbajnë në zemër. Gothe, ka thënë ai në mënyrë ndoshta për të thënë se ajo që u tha për të nuk përputhet me arsyen e vërtetë që shtyu të kryente disa veprime në shtëpi.